Teherani ka paralajmëruar aleatët e SBA-s në lindjen e mesme se do të sulmoj bazat amerikane në tokën e tyre nëse Washingtoni sulmon Iranin, tha një zyrtar i lartë iranian për agjencinë e lajmeve Reuters të mërkurën, pas kërcënimeve të presidentit Donald Trump për të ndërhyrë në mbështetje të protestuesve. Zyrtari iranian, duke folur në kushte anonimiteti, tha se Teherani u kishte kërkuar aleatëve të SBA-s në rajon të parandalojnë Washingtonin që të sulmojë Iranin. Teherani u ka thënë vendeve rajonale, nga Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara Arabe deri në Turqi, se bazat amerikane në ato vende do të sulmohen nëse SBA sulmon Iranin, tha zyrtari. Ai shtoi se kontaktet e drejtpërdrejta mes ministrit të jashtëm të Iranit Abbas Araghchi dhe të dërguarit special të SBA-s Steve Witkoff ishin pezulluar, duke reflektuar tensionet në rritje. Sipas një vlerësimi izraelit, Trump ka vendosur të ndërhyjë, por fush veprimi dhe koha e këtij veprimi mbetet e paqartë. Një burim i dytë izraelit tha se kabineti i sigurisë së kryeministrit Benjamin Netanyahu u informua të martën vonë rreth shanseve të rënies së regjimit ose ndërhyrjes së SBA-s në Iran, një armik i betuar me të cilin Izraeli bëri një luftë 12 ditore vitin e kaluar. SBA ka forca në të gjithë rajonin, përfshirë Bahreinin, ku ndodhet selia e flotës së 5 të marinës amerikane, dhe Katarin, që strehon bazën ajrore Al Udeid, selia e komandos qendrore amerikane. Një pjesë e personelit në këtë bazë janë këshilluar tashmë të largohen deri të mërkurën në mbrëmje. Al Udeid është baza më e madhe amerikane në lindjen e mesme, që strehon rreth 10.000 trupa. Irani qelloi me rakete Al Udeidin e vitin e kaluar në shenjë hakmarrje për sulmet ajrore të SBA-s mbi instalimet e tij bërthamore.